Grabovica është një fshat I vogël në Duhje, I cili ndodhet shumë pranë aksit nacional Pogradec-Korç, në pjesën e sipërme, por që karakterizohet nga njerëz shumë punëtor. Është një fshat I cili përgjithsisht nuk është se ka qenë I dëgjuar me një nam të madh edhe në periudhën e sistemit komunizmit, por është një fshat I cili karakterizohet nga banorë mikpritës, të cilët janë shumë të mirë me njëri tjetrin, por gjithashtu edhe me ne që I vizitojmë kështu, rishtazi. Grabovica në fakt ka prodhime të ndryshme të cilat I nxjerrin banorët nga toka, edhe se kanë pasur vështirësi me paditjen e tokave apo dhe me prodhimin e këtyre produkteve, por së fundmi ka disa iniciativa shumë interesante të prodhimit të bimëve medicinale, të kantinës së prodhimit të verës, një nga verat më të famshme tashmë në territorin e Shqipërisë, sigurisht edhe në Pogradec, Lyfnidas, e shumë lloje të tjera të cilat I prodhon kantina Caco. Ne do të jemi sot me banorët për të folur me ta në një mënyrë se si jetojnë, si kanë jetuar më përpara, si bashkëpunojnë me njëri tjetrin, emigracioni, ikjet, ardhjet, çfarë po ndodh sot me fshatin, e shumë gjëra të tjera të cilat besoj do t'i zbulojmë hap pas hapi me ata që do të takojmë në këtë emision. Kështu që na ndiqni. Ne do të ecim në për fshatin Grabovic për të takuar disa prej banorëve të këtij fshati, të cilët do të na tregojnë më shumë rreth tij, me si kanë jetuar banorët këtu, me çfarë kanë jetuar periudhën pak a shumë të komunizmit dhe pse jo, çfarë ndodh në ditët e sotme. Kam takuar Iriatin, I cili ishte duke më pritur. Iriat, si je? Mirë se t'gjetëm. Faleminderit që na pritet mirë së pari. Iriat, ti je banor I Grabovicës? Po, banor lindur, e rritur këtu në Grabovic. Çfarë viti ke lindur? Jam lindur me 19 qershor të 1963. Që do të thotë, ti ke lindur 63-shin, diku nga 73-shi ke rënë ndërmend. Çfarë bëj në atë kohë këtu në fshat? Këtu, ky fshat ka qenë, ja si që keni parë juve, me erdhjen e demokracisë, pastaj janë rregulluar se gjamia, po ajo kohë ka qenë pak e vështirë, ishin gjëra të ardhurat ishin të pakta, ky fshat është marrë gjithmonë me blegtori. Me blegtori? Blegtori është. Pastaj hyri kooperativa, erdhi kooperativa, pastaj erdhi kooperativa. Kur thua me blegtori, po thuaj se çdo familje e fshatit kishte tuf dhe tufat sa mund të arrinin. Këtu kanë qenë, nuk kanë qenë shumë të pasur, vetëm 2-3 familje kanë pas këtu që kanë pas toka, kanë pas blegtori të madhe, që kishin nga 200-300 kokë, po ishin të bashkuar, ishte popullsia, kishin krah fuqi punëtore. Pra, që do të thotë me këtë ata punësonin dhe banorët e fshatit, pjesën tjetër. Punësonin banorët e fshatit, punësonin I merrin përpara ka qenë me argat, më përpara. Nuk ka qenë me pagesë, vinte një ndihmonte, kishe unë tokë vinte hy, unë vinja unë, gjithmonë beshe puna me një tjetrin në bashkim të një tjetrin. Ndërkohë, në komunizëm, më së shumti çfarë prodhonte fshati këtu? Fshati këtu ka qenë, sidomos ky fshati tonë, perspektiva ka qenë për frutikulturë këtu. Frutikulturë. Edhe për mban, po thuaj se është 3 çeriko I frutikulturës. 1 çerik I binte bujësi. Çfarë frutash? Këtu rritet gështenja,
Vetëm ulma e portokalli nuk bëhet. Po pse s'bëhet urma? S'bëhet se jemi ftohtë. Do më të ngrohtë. Temperaturë. Do vetëm pak më të ulta. Nëse ti e mban mend, në atë periudhë sa familje ka pasur fshati? Kam arritur unë, Ishte shumë? arritur me një, pa aty një 50 shtëpi, 50 shtëpi. mundi. Që do të thotë ka ardhur duke ushtuar. Po nuk e duke paksuar. Ka gjë. Po 50 shtëpi, atëherë bëni shumë fëmijë. Normale. Nuk do të ka qenë konsideruar. Gjithmonë njerëzit synonin sa më fëmijë kishin rrit një fuqi punëtore. Vetëm nga rritja e fuqisë. Ishte bazi ta mësonte partia, apo ishte diçka që Jo, atë e shekshin ata, po partia pastaj e shtengoi akoma se ne na duhen ushtarë, na duhen kështu, na duhen ashtu, si sa jene pastaj e njerëzit kishin vetëm ashtu. Tash i kanë ajo, i kanë ato, ja siç e shikoni, ja ky është fshati. Fshati është i bukur fakt, më pëlqen. Shoh që ka dhe disa godina të vjetra. Do shkojmë edhe tek historia jote pak. Këto godinat këtu, ajo atje, çfarë kanë qenë? Ajo ka qenë dyqan, është bërë dyqan i vjetër. Dyqani i vjetër ka qenë se ka patur ka shkuar shtëpi e verdh atje, ka patur me shtëpia dyqan. Pastaj me kalimin e kohës dyqani ka erdhur këtej thonë nga kisha. Ti pjesa vogël këtu? Ja, ne pas erdhi në son. Erdhi këtu. Mban mend ato parrullat çfarë shkruajnë? Ato? Çfarë kanë shkruar ato? Ato thoshin, çfarë thoshin ato? Diçka për komunizmin ka bërë. Kishe lloj të shkruar, po kush i mban mend, ja bile ato janë akoma të pafshira. Do t'i shikojmë nga afër pastaj. Po dyqan ka qenë madh më. Fakti që të kesh dyqan kaq të madh, do të kesh popullsia shumë e madhe. Mirë, apo ka qenë dhe magazin? Jo, thjesht dyqan ka qenë. Thjesht dyqan. Thjesht dyqan. Po, kjo godina e vjetër këtu për shembull, çfarë Kjo ka qenë lavanderi. Ka qenë lavanderi. Lavanderi e fshati që lamin plaçka, lamin ka qenë, këtu ka qenë një ndërtesë, ka qenë zyre këshillit, ka qenë kopshti, ka qenë çerdhja, ka qenë mensa. Pra me pak fjalë ishte një fshat e mirë organizuar, ku jeta funksiononte mirë bashkë me institucionet. Me dhëmsuri kishin njerëzit, më tash koha ka qenë më shumë me dhëmsuri. Tani para se shkojmë tek dhëmsuria e njerëzve, si bëhej? Kishte jetë kulturore, vatër kulture kishte këtu? Kishte vatër, kemi pasur vatër kulture aty. Kemi patur edhe shkollën atje, pasaj shkollën në i vonë atje, e bën 8 vjeçare, pasaj ikën nxënësi, ra tempi, ra lindja. Vatra e kulturës, çfarë organizonte? Vatra e kulturës, bëshin mbledhje, bëshin vinin të deleguar, çdo gjë që beshe vatra e kulturës. Gjëra kulturore, gjëra kulturore, çfarë filma, mbrëmje kërcimi, çfarë bëheshin, pa këta deleguarit e partisë. Po aty bëshin të tëra pastaj, aty me mbledhje, me deleguar, me mbrëmje që bënin ishte që bënte brigata, bënte aty territorit, aty shtjellësin të shëndet. Bënin jetën kulturore aty. Kishte aktivitet domos. Kishte. Pra njerëzit punonin ditën, në mbrëmje mblidheshin, argëtoheshin, gjë që nuk ndodh më tani. Jo. Ka vite që s'ndodh. Ka, që mbaj mend edhe që atë se na sillnin e filma, na vinin. Edhe filma. Na ndirin këto rrimim jashtë, pastaj bën brenda në atë kulturë se u bë me lek, pastaj duhet të jep nga 5 lekë nga një. Po mirë, si ishte marrëdhënia? Besoj ka pasur shumë të rinj apo jo? Kishte të rinj? Kishte. Kishte shumë. Si ishin marrëdhëniet? Marrëdhëniet ishin më dashurore më të mira kanë qenë. Kishin respekt për njëjtit. E donin njëjtit, shpunonin bashkë, konin bashkë. Kurse tashi Ka ndryshuar çdo gjë. Ka duket se demokracia me ardhin e saj prishi dhe këto lidhjet komshillëqet edhe fare fisnore. Jo, ka 2 vjet nuk kam parë të vijë një mik. Kam që të vijë një mik, të vijë një shok, që të vijë parë, si që vinim për parë. Përveç se mund marrë telefone, po del po gradec. Aje këtu imagjino tash as të vjen njëri as të pyet si e ke hallin, atë të thotë a je gjalla, si e gjalla, nuk të vjen një, do sikur shkon punë të qartë. Si është ajri këtu në fshat? Duke shoh që ka shumë pemë, ka kumlla shumë, lart është pylli me mistenja. Ajri është shumë i pastër, shumë i bukur, mua më pëlqen si fshat, edhe mua mbase bëj gabim që flas. Edhe më kanë thënë shokë të tjerë, kemi biseduar, thoshni që si ka mundësi, thotë, me qenë se ke rruqan dhe me pa shpi, për që do bëj për të kam bukur të fshat. Unë që janë në New York. Po pra, për këtë do të ty që i ike në... Ajri ishte vjen këtu të mbushet gjoksi me ajër, me oksigen, ka oksigen. Ti ma bën shumë kolla krahacimin, për shumë vite ke jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tashmë sa kohë ke kthyer? Ka 2 vjet. 2 vjet.
Erdhe për mos sigur ma, po ikën kështu. Jo, kam erdhur një herë, se kam erdhur se kam patur e grua, nuk e kam patur mirë, si më ra ajo i depresioni që më goditën djalin, miku djali, dhe kemi hyrë. Tash mosha bën sa vjen mosha gjë nuk arrohet, fëmia nuk arrohet, se fëmia është gjë me çmuara, s'ka gjë më. Edhe për një perspektivë të madhe s'kishe që të filloj një perspektivë të s'kishe, unë burë e grua jemi. Po. Më arru, hajtë, shkojmë një dhe të pak të në ato kohë që na kanë vënë, pak të shkojmë të vdesim në dhe i tonë. Edhe i kam të në grua që da që unë da shti, si do që ti e kur vdesim, unë nuk të le në Amerikë për dhe të marë qënës. Po unë bërëshin dasma në që kanë qënë? Masive? Kanë qëllë, ka pa dhe dasma masive, ka pa dhe është rëku. Vaqëm basë, o dasmat janë beregullisht. Dasmën e dalë. Po në me kamje me skamje, po dasmën e dalë. Bëj, qasër, disa dit. Nuk në zjevi në rralë, tek mund të dilin ose nga ato që ikën për shamu, ke merë dashuronin e me të mbeshit tu. Këto që ish i këto një bënde da. Ekzimin në nësit të një ka të në kërë bashkë da. Gzimi mos kako. E o vëda kësha djallën për zori, nuk e linja për. Shadi, ma the pak më përpara, nuk ka pas ruaj që në periudën e... Kone e vetë ka që në përzirë shesos juaj. Ma the dhe ku po nëse do në fshat që nuk ka ujë, ose fshat mbi ujë, zi ma the. Këtu i kënë kjajt. Këti lavi që të kanë thënë që është fshat mbi ujë, po që e fshat mbi ujë, nuk ka provinë se ne i mbajë sytë për pje. Ne jelë një një qka, përruajma o zëv na i vërshqi. Asa janë të gjëra që, kur jam shak, shamu e është petru, shash një gjëra probleme, tokë. Po të zëtë kishin dhe Uja fokën e parë që ka ju atje, në ka tokën e tretë, është tokën e dytë, e tretë se ka në e kjo të parë. Më njerë, varë... Po sot ka? O sistemuar? Me tokë? Në ujë? Ja, me ujë në vaditë dhe kemi, bile kemi 2 rezervuar, një kemi këte, një kemi la, po 2 që janë nuk sënë nga fshati, po dojtë pishëm? Në ujë të pishëm, kështë i erdi, ja erdi sistemuar. është jetë sistemuar kompletur, pishëm e ujë bollu i meshu. Sa shpi ka pasur fshate në 50 më dhe në komunizëm, nërkohë që tani janë shtuar, du të më shumë. Ja shumë, unë kënë nga dhe një qetëzis. Janë 150 shtërisë. Çfarë bëjnë banorët me emigrojnë? Po këtu të shumtit pak punën tokën edhe e kanë lënë fare tokës para ju, po ju pentaristë, po ju kjo gjë bukur edhe. E mbjell grur, mirë po këtu të vret mordjale, këtu të vrasi shpenzimet. Më shumë vete kosto e shpenzimeve se vete prodhi. Po besoj që dhe shumica e shtëpive që janë këtu kanë nga dikë në emigracion, në patjetër. Ka, të rallë mund mos shkoj. Ja tini këtar ka 2 çuna këtu. Ose po tentojnë emigrimet e vazhdojnë. Shkojnë se shkojnë, vinë me sezonë. Shkojnë me sezonë. Ky sheshi këtu i qetë për shumë vitesh, ka vështirë ishin komunistë dhe nuk ishte kështu. Ka ishi pa zhurmë shumë. Jo, po të shiskat se s'ka njës. Po se atë zhurmosi, ishte bëshe zhurmosi, ishte zhurmosi, se këtë njës, kise, ose të ashis, ku se ta be zhurmosi, të ashis, që një fëmijë të vogla, janë, imagino tërë kopsh që ka se në... kopsh, se pa që ka kopsh, sa fëmijë ka dhërë? 3-4 fëmijë. 3-4 fëmijë. Po mirë tani, se nuk e ka fajnë shteti, se nuk ka fëmijë, se fëmijë duhet i bën njerëzit tani, apo jo? Po nuk ka gjë që pa fajnë shteti për fëmijë. E dhe rosha të tyron të bënjë, më po për shtetin... Te pa më vërfare që era duheshin këpja punë, ose ja duheshin në shtarë, po zot që kam? Për gjera, atë e ka qenë që gjushe fuqia fundëve, ta shi, do në ta... Pse nuk bëjnë fëmijë sot? Po qa problemi kam? Ka frikë të rrisin? Po dhe rritu e du i përsoj kushtet. E të kërkon 100 leka, të kërkon diçka për më 100 leka, për të sorën bësh. Po këtë buri mos këtë asin lek që shkoj që peti da në vorë, po jetën të përse fesin e ka në veta i bëna se obi. Vajtë atë ka po vizë është e bukur. Unë për vetë një për qërë, unë jam barus, kam din. Faktisht, ati ju kështeve nga Amerika, vendoset që nërë është këtu e mocikës një gutire. Këna si jam e male, unë është një rëbajt ande, i pa shterat të mirat e të ashtu, rrugën është më të bëj një jetë. Ratë, falenderoj shumë. Shumë falenderit. Shumë, edhe mirë afshë e tjetër. Falenderit. E ju, me i paleshoj e për emisën. Me tatë, bisë duhem pak për tatin
për komunizmin, për që dhe për ju komunizmi. Do thoshte të bëni sa më shumë fëmijë. Do të shkojmë një tjetër banor pas pak për folur për të tjera zhvillimet të Grabovicës. Do të shkoj të takoj Fatmirin, është një tjetër banor i vjetër i fshatit Grabovicë, Fatmir përshëndetje, si e që, i cili do të na tregoj pak a shumë rreth historisë së fshatit Grabovicë, disa element interesant që ka fshati, më parë të them paraprakisht që shumë kuadro dilnin nga Grabovica, e duket se gjitha kuadro që dilnin nga Grabovica, jo të gjithë kishin pasur vëmendjen e duhur për vetë fshatin e tyre. Sa vjeç je sot? Sot jam 62 vjet. 62 vjeç, me profesion? Profesion bujk. Bujk. Që do të thotë fshati historikisht është marrë me bujqësi, që herë. Fshati që në fillim me bujqësi, blegtori. Pak a shumë me këtë jeton njerëzit. Me këtë jetonin njerëzit. Më the që makina e parë këtu ka hyrë shumë shpejt. Shumë shpejt ka hyrë. Makina e parë dhe të gjithë rrethin e Pogradecit këtu ka erdhur e para. U shë bleu, dhe qa viti ka blerë? Ka blerë, flasin për vitin 37. 37-38, ka qenë një familje shumë e pasur të në Grabovicë, i cili që është Adil, dhe shoferi ishte i birit tia, Xhamislimi. Dhe qërë makinë ka blerë nëse ju a kanë thënë, se makinë si punë ife me karoceri. Qarë. Ko pastaj? Të the, bleu e tjetëri. Bleu edhe një tjetëri këtu prapë në vonë për atësia, por prapë ershme ishte edhe ajo. Që që se Xhaslani, thosin Aslan Caco. Caco? Janë Cacot që janë... që kanë kantinën e... Si ka qenë fshati në atë periudhë, sa familje ka pasur, dhe me çfarë punonin kryesisht edhe në periudhën e komunizmit njerëzit? Në atë periudhë këtu kanë qenë gati 3 familje që në bashkë, që kanë qenë të pasurat, ka qenë Xhajumeti, Xharishi, Dauti, Adili, kanë qenë familje me potencial në fshatin tonë. Kur thoni familje me potencial, çfarë kishin këta? Kishin këta përgjithsisht mbanin bagti. Adili kishte shumë bagti, gati 700-800 kokë deri 1000 kokë. Dhe sa ky Aslani Dauti thekta merçin me tregti me punonin me jashtë apo të brenda vendit? Brenda për brenda vendit. Brenda për brenda. Fshati kryesisht çfarë po dhonte më së shumti në atë periudhë? Fshati ka pasur ka mbjell këtë sa më shkëllësën jo primare ka qenë Duani, është bërë shumë në fshatin tonë, sa më zinë me atë e mesin. Duan, fasule, do gjera grurë, fek. Probleme që nuk duan dhe shumë ujë mbase, apo? Dhe nuk bizë dhe... Po në që ujë ka qenë dhe frek. Pastaj si erdi kohë e komunizmi, sa më do. Bashkoan edhe fshatrat. Do, që u bëjnë një kooperative tërë. Po, fillimisht kemi qenë 3 fshatra, Grabovica, Pretusha, Elizaveci. Do, një kooperativë. E këto mërësim përsa me... që të kishim një kryetar, një... Dhe pastaj me vonë u bashkoam u bënë 6 fshatra. Hyri edhe Bratomira. Bratomira dhe Rubu, dhe një kooperativë tërë. 6 fshatra. Besoj që nxjerrin prodhime dhe bukur është 6 fshatra që jeni bashkuar për jashtë Petrushën. Keni që fshatra po thuaj se pa ujë, pa ujë, pa ujë. Petrushën e Elizaveci kishin pi. Si që nuk pesë të ketë bërë rekorde në periudhë. Me prodhimet ndryshme e tjera. Faktikisht ata kanë qenë pëse në atë bashkim që bëja të komunizmi që i berja të që atje prodhosë është do gjepsa më Elizaveci, Pretusha, ishte... E se ishe fshatra më të ullët, kokat më të mira.
dhe ujë kishin, më fa i rjati që tokën e tretë ata, ne e quajmë tokë parë këtu. Domethënë niveli 3. Po më bën përshtypje fakti që në duket se edhe pse në komunizëm, demokracia, emigracioni, fshati në fakt ka ardhur duke ushtuar si shtëpi. Se ka shumë fshara që janë braktisur dhe vështirë të gjen njerëz, po këtu në çdo cep që të ecish tako ke njerëz. Po ka njerëzit këtu nuk e kanë braktisur të bile ata që kanë ikur në kurbet. Kanë erdhur kanë bërë shtëpi. Pak, shkojnë, vinë, pra nuk e bërë. Nuk e braktisim fshati, sa nuk kemi. Sot për sot sa banor janë? Nëse Sot pse mund të Grabovita ka qenë gati 130 shtëpi. Po tash me ikjen e këtyre të më të bën rreth 200 frymë, 200-300 frymë, njerëz, 200-300 njerëz, po ja. që janë pak. Që nuk janë pak e sepse kam qenë në fshatra të cilët kanë nga 10-20 bella dhe janë pothuajse të boshatisur fare. Jo, këtë fshatin e nuk e kemi braktisur. Shoqër edhe banorët që kanë investuar tek shtëpic, i kanë bërë të reja, nuk kanë lënë ato. Ashtu siç e thamë më parë, shembull që ikin, punojnë, po kthehen prapë. Vazhdojnë merren sot me blegtori apo shumë të janë të pozicionuar tek premtaria dhe këto gjëra. Një pjesë merren me blegtari, një pjesë pastaj kanë filluar me premtari, me restari. Edhe qenë vazhdojnë t'i mbaj. Qenë po. Përroje. Qenë të duhen. Se kameramani jo ka shumë frikë nga qenë. Ja. Edhe miqi pas një lidhur shpejt. Jo, Shpejt sot. lidhim mas. Pas kanë qelur dhe kumbas. Po, Çka kumbash janë këto? po janë kumba pegra. Pegra që thotë tu bëjnë raki me këto apo thjesht Këto bën raki në Arden. tani, vazhdojnë t'i prodhojnë këto në Arden, Teksmet, gjërat e vjetra. Gjithsesi edhe unë, shembull me gruan në ato i prodhojnë këto gjëra. Rushi, këto shumë gjëra. Trushira po i kemi në plan të parë, bile unë jam një nga ata prodhuesit që prodhojnë trushira. Certo. Ja më të mira, se t'i shkojmë do t'i prodhoni. Ne si provojmë do të cili me Ramazan, po gjithsesi do ta marrim një vëmendje Kur ti vetëm ti në darkë për të provuar. u shkoj. Shtëpitë, shoh që një pjesë e shtëpive janë me tulla balte. Kështu kanë qenë të ndërtuara të gjitha apo janë të mëvonshme këto? Dëgjoj, ato me pisare janë kohës parë, Janë shumë vjetra. janë shumë vjetra. Pastaj filloi tulla blok. Me thull koqe ose me Jo, tullat fillimisht i kemi pjekur vetë. Tulla qaramide, to. Të qaramide që janë i kemi pjekur vetë. Po ku i pishit? Pa që ka qenë furra. Ka pas furrë që mpisnin dhe tull qeramidër. Babaj tim ka qenë një nga specialistë vëzët dhe që priste qaramide e tulla. Edhe i piqte, Dhe me ato pastaj u ndërtuan shtëpitë e fshatit. dhe ato ndërtuan shtëpitë e fshatit edhe shismin dhe. Pastaj babai jote laj edhe ti edhe si të se babai më. Se ndolën këto tjeguat e reja, mos Nuk e pare shumë të gjatë tjetën edhe la dhe profesion. interesant është. Depo e ujit është edhe atje? Ajo dhe për ujtë atje që na erdhi tashi. Po, se diskutova edhe me Riadin pak. S'kishte ujë në komunizëm, shumë interesante. Dhe tani jo çështja e ujit është zgjidhur. Po fundim. Si fundin, me këtë shpëtuan pasi ke 24 orë ujë. E qa mund duhet më shumë në fshat? Nëse ke ujin. Ca shërbime, pastrim gjëra të tjerë, vetë do punosh shtokun. Po pra, do në neve ratë parë vetëm ujë na mungon, të ujë shumë na erdhi ka shumë. Dhe edhe këto për punën e llabitjeve që të Po vaditja, në vaditjen janë edhe rezervuar. janë rezervuarët, po nuk na kapin shumë toka. Do një zgjidhje ajo. Do një zgjidhje. Rinia këtu ka ushtyvin që si kudo zgjedh të emigroj. Ti ke jashtë jo. Po, ajo Dhe nuk e kanë shumë qef punën bujqësi, blegtori. nuk. Ju duke s'kur fitojnë më shumë ande, po faktikisht Nuk është ashtu. nuk është ashtu. Edhe këtë po të rrisë të merës me një punë, miliarderësh. Ja bërë. Po shof, makina nga 2 makinat parkuar për Jo, makinat janë dajës një di. janë bërë të shu tani, të zakonshme. Në fermi do në fesin si punë e gomerësh. Ato.
Po mirë, shumë interesante. Oferta të limituara. Përfitoni 50% ulje për çdo produkt. Përpara meje kam kondicionerin 24.000 BTU me klasë energjie A3+ në ngrohje dhe ftohje. I vetmi në tregun shqiptar. Prodhimi vitit 2024. E përfitoni nga 1.800 euro në 900 euro dhe garanci 7 vite nga Eco Concept. Blini zgjuar dhe kurseni për xhepin tuaj. Do të shkoj tek Erandi. Erandi është një prej atyre banorëve i cili ka vendosur që të mos ikë asnjëherë nga vendinë e vet, por të punoj tokën dhe të merret me prodhimin e bimëve të ndryshme medicinale, por jo vetëm. Më vjen mirë që ka të rinj, pa quaj se sa i ri është, nuk është në një moshë shumë e madhe, po ka njerëz të tillë të cilët realisht rrinë në fshat dhe me kujdes mund zbresësh dhe investojnë. Tani vështirësitë e punës janë, kështu që duhet na bëj Allah. I Iran, kishëm, dhe fort, me shëndet, kemi, hajde, i përpara. Po mirë. Rand, sa po hyra, pash një sipërfaqe të madhe të quhen këto farishte. Gjoll. Apo jo? Po gjoll, e farishte, se çfarë mirë. Çfarë janë këto? Këto fillojmë që në janar. Unë përgjithësi kam 5 vjet merrem me kultivimin e bimëve medicinale, por jo vetëm me kultivimin. Gjithashtu në qarkun e Korçës në firma ku punoj jam menaxher i qarku. Për bimët medicinale. Bimët medicinale spontane që quhen të malit. Do të thënë edhe grumbullojmë në gjithë qarku, si në Mokër, si në deri në Devoll. Edhe për këtë pjesë jam unë, plus kultivoj dhe 5 hektar vet, që jemi mbi 20 familje në Zrabovicë, që kemi 5 vjet, dhe me thënë masivisht merrem vetëm me këtë punë. Çfarë bimësh janë përgjithsisht? Kjo këtu për shembull çfarë? Kjo janë kalandula, quhen Kalambula. Kalandul. Kalandul. Kjo është kalandul. Aha. Ajo quhet mullage e bardhë, kemi lianthi që është unë dielli, është një bim shumë e bukur në momentin që bëhet, kemi çajin. Kur shkojmë Lore, janin Më pas. Për shembull kjo lloj bime këtu, për çfarë kjo futet në kozmetik në përgjithësi, dërgohen direkt në Evropë, nuk është se i shesin brenda për brenda. Nuk u ka Dëgjë, kemi mullagën e bardhë, mullaga e bardhë përdoret për disa sëmundje që përdorin ata si për mëlçinë. Po që ata këto bimët i konvertojnë në medikament. Po, nuk është se të gjitha futen pak hoxheja në që futen në kozmetik dhe të gjitha përdoren për sëmundje. Edhe ajo atje, beso? Po, Ilianc, quhet lule dielli. Që ka fsot? Në fillim që Gabovica është e ftohtë. Këtë ditë. Për klimën në behar jemi rahat. Lulet? Ilianc, lule dielli e quajmë neve këtë në zonë, dërsa në latëmish quhet ilianc. Edhe kjo përdorë për korë? Po medicinale, çdo gjë në përgjithësi. Po ajo bima atje më bëri përshtypje. Çaji është ai. Çaji që e kultivojmë. Gjithashtu kemi çaji është edhe çajin për ta shitur apo e bëni për për vetë? Jo, e shesim gjithmonë, janë to 3 farishte mbi 1 hektar me çaj. 1 hektar me çaj. 1 hektar me çaj. Këtu ka farishte për 5 hektare. Do me thënë, pjesën tjetër e vëmë me farë. Kush mundet viren me farë, jo të gjitha bimët mundemi të kultivojmë me farë, për arsye se nuk dalin ku munden të kultivohen. Unë në këtë punë kam 5 vjet. I thënë që këtu jeni gati 20 familje në Garbovicë që merren me këtë punë. Janë të kënaqur dhe familjet e tjera? Janë shumë të kënaqur dhe për momentalisht unë jam i çeftikuar, siç të thash, të gjithë mallin e çojmë në Evropë. E keni shitur? Është shitur, po jam i çeftikuar. Problemi vetëm që kam patur është vetëm me tokat. Këtë do të pyesja, tani se duket që jeni pak ngushtë këtu. Ajo ande duhet të jetë komshiu, nuk është ajo ti. Se jeni bashkëpunëtor. Pa duket që jeni pak ngushtë, keni marrë një sipërfaqe tokë më të madhe për ta zgjeruar përverimin? Deri më si vjet kam qenë i shtrënguar për jo
plus që i kam patur me qira, për problemi është se unë jam i certifikuar dhe duhet të jenë toka djerë, nuk duhet të kenë pentari afër, me certifikimin që kam, ose qoftë edhe patatet kem afër nuk më lejohet. Për negativi. Në qoftë se kam njerëz dikush afër me tokë me pesticide, unë malli mbetes tokë dhe nuk e merr as. Ja, mi qartë, ke arritur për gjetur tokë? Për momentalisht kam aplikuar për 6 hektarë, ka dalë çdo gjë procedura mbaruar nga bashkia më ka ndihmuar. Jam shumë i falenderuar me bashkinë, megjithatë edhe me qarkun Korçë. Pra, në ta gje sistemuar dhe sipërfaqen e tokës që do arritëm ta mbillni pa arritëm tani 15 dita ditës të fillojmë punimet dhe atje përveç tokës që kemi marrë nga bashkia, na kanë premtuar firma ku punoj, do vi furretharjes, do bëhet magazinim, një objekt. Po, do bëhet kamp për gjithë zonën, domethënë do bëhet një pikë grumbullimi për gjithë zonën e qarkut Korçë. Problemi më i madh ishte në tharja e bimëve, na premtuan për furrën, ajo do ndihmë jo vetëm për mua, por gjithë komunitetin në qarkun e Korçës. Sa njerëz mund të punësojnë aty? Po bashkë me, po s'është vetëm pjesa e dhe punësire. Punëtimit ajo fa është të gjithë zonës, domethënë jemi 1000 fermerë, me atë furrën do ambushë të gjithë, domethënë nëse vjen furra jemi 1000 fermerë. Këta 1000 fermerë që më the, e kanë të gjithë produktin e shitur, dimon që po çdo gjë që unë me firmën time çojmë farën unë nuk ja çoj unë, domethënë unë si menaxher ju ja çoj farën pa lek. Ka një pyetje, se përgjithsisht unë bëj ca pyetje të tilla që ata njerëzit që na dëgjojnë thonë, po, ti them qore pse mos futesh kësaj pune. Nëse unë filloj dhe merrem nesër me bimë medicinale, dhe punoj mirë dhe me hecën mirë dhe lidhem me ju që e dërgoni atje. Sa lek nxjerr unë në vit? Unë. Varet çfarë do kultivosh dhe sa mundesh ta nga dhe to që kultivoj përgjithsisht tërësisht këta. Sa nxjerrin? Këta që mund t'i nxjerrë unë nga çfarë? Në qoftë se minimumi vjen një fermer, gjë që nuk e di pse se bën shokët e mi sot dhe marrin rrugën e emigracionit. Një fermer si puna time që jam një moshë të re sot dhe kultivon minimumi 1 hektar nuk ka nevojë të ikë në burve. Te kuptova që s'ka nevojë, po si vlera më bën dot një për llogaritje? Vjeto. Minimalja 15 të thata, do me thënë përveç shpenzimeve, kostove. Milion. 15.000 euro. Po. Pa, bashkë me ato shkojnë më shumë, po i heqin për kosto. Të mbetet po flas, nëse do të punosh, të mbetet sa është kostoja? 3 milion do të shkoj kosto. Total diku te 20.000 euro të ajrura, do thot 5.000 euro dikin për kostot, 15 i ke fitim. Po sot për sot më fitim prusja janë bimët medicinale, me sa jam në biznes, unë kam dhe qershi, unë kam dhe mollë, që nuk më ecte. Sot e përgjithsisht një ka prodhim qershia, një ka çmimin, një sa ndërta me këtë punë që jam unë, kjo nuk u ka nuancën në çmin. E ke fiks. Po me gështenjat, se dhe gështenjat përgjithsisht i marrin kështu për. Po gështenjat ne kemi më shumë, gështenjat janë të ndara në frymë, siç na janë ndara. Atëherë se si kush ka 5, kush ka 2, i kemi për jo, ato i kemi për konsum familjar, i bani për konsum familjar, i ti që ti. Po, i kemi për veten tonë, japin njerëzve, miqve. Këtu në fshat çfarë thon tani, se do të lëvizin se po bie dhe shi. Këtu në fshat çfarë thon, do ka ndërmend njerëzit shtojnë këtë pjesën e bimësisë? Po, me shokët që bashkëpunoj, domethënë unë, plus disa shokët e mi këtu kanë dhe hektaret, jo se s'punojnë, ka edhe të rinj që kanë dhe me hektarën e vreshta. Ke tregun ta nuk mbetesh, nuk. Jo, çdo gjë është e çeftësikuar. Ja marrë me dua më përpara e kanë shirur po s'ka marrë lekët. Jo, nuk prandaj po të them, nëse nuk e garanci, ndërsa ne kemi shiqur Zotit, sot jemi në një pikë që bimët medicinale është industria më e kërkuar në fajri, që mund të ketë banorë të tjerë fshati që mund ta shtojnë prodhimin. Po, kemi dhe banorë të tjerë, kanë që bashkëpunojnë me mua, domethënë jo vetëm këtu, po në fshatra të tjerë që bashkëpunojnë, që thjesht në thashë shojnë farat, rrim në koka për çdo gjë. Qartë. Atëherë, përveç se bimëve, ti merr edhe me prodhimin, siç më the, të trurshive. Trurshive, kompost, ne vendosur disa këtu. Të gjitha këto që janë tu të vendosur, ti prodhon në tokën tënde? Po, janë të gjitha kultivore, kultivoj gjetë. Përveç këtyre ka dhe si puna e kompostës që quhet, kjo është brenda fruti i kurumblisë.
plus bëjmë edhe Familje boronistës. Ai nga rrugë rrumbullakët një gjyrë. bëjmë komposto, bëjmë edhe pethane. Pastaj të gjitha janë specë ndjegës se çdo gjë është e kultivuar vetë, kemi bamate në prushi, kemi kompostot e ndryshme për molle, për ftolle, ose kompost të ftoj, Illi është këtu, ku është spesa mbushon me gjizë. gjizne, me landë mbushoj të ragatir, Dhe atë do zojtare. gozhdare. Tani ti këto i prodhon për vetë? Jo, unë i shes për momentin i shes. Me familje, me nenën, bëjmë minimumi, maksimumi kemi bërë 5.000-7.000 vaza në vit. Në vit 7.000 vaza. Problem të shitura janë, problemi është se dua ta shtoj disi më shumë, për momentin... Kjo nuk është problem, kjo është dëshirë. Dëshirë. Dëshira jote është vërtetuar diçka më tepër. Po që ta arrit ta shtoj, problemin e kam se nuk mundem për momentin pa logo, nuk mundem t'i çoj në supermarketet. Që do të thotë, pra ti ke parë që tregu po ecën mirë. Jo, kërko. Ana tjetër do të jesh serioz. Ti jem real, Logjikisht, do të vendosësh një logo. që prodhimet e mia të kenë dhe logon. Gjithashtu kenë dhe logon që të munden të jenë produktet e mia aty ku shiten të dihen. Ti besoj tek logoja do vendosësh pas do mbiemrin tënd Zerga Grabovio. Do vjetë fshallit. Po, normal. Se esa Zrabovic Pogadec, më saktë dhe origjina e qytetit. Shumë mirë. Pas ke edhe pamje shumë bull tu i herë nga shtëpia. E pas e paga shumë fshatën Pullem Blor. Jemi fshat kodrinor. Fshat me pamje sa vjen tani pranvera jemi një fshat shumë e pesashtë mirë, të bukur. I bukur, i qetë, i pastër, kjo ka rëndësi. Po, vetë rushit Njerëzit si shkojnë këtu me njëri tjetrin? shumë mirë, jemi Në harmoni, janë gjëndu. Jemi vetëmi fshat në zonë që ta them shpirtërisht që më në 10-ën që mbajmë tonë dhe 2025-ën nuk ka ardhur kur policia. çfarë thua? I vetëmi fshat që nuk ka ngjitur kur policia as për mirë as për keq. Do të thënë, nuk ka probleme këtu. Nuk ka Errja. Je qenë më të vogël as tish për kontroll që të ngjitet nuk kemi parë pure në 35 vjet. shumë interesant. Ti do të thotë banorë shkojnë shumë mirë. Shumë. Kemi harmoni njëri me tjetrin, e ndihmojmë jashmase, nuk bëhet Për vakira, dasma, pastaj s'do të zjajë. çdo gjë qoftë edhe për derën e traktori ka hall, s'ke hall, e kemi njëri me tjetrin Fshat rrallë në këtë. Po janë se do të farë që nga një javë dasëm apo Jo, ato që bëhen ashtu e kemi traditën e vazhdojmë, traditën të njëjtën e kemi, po thjesht rrallë dasma tani, nuk është Më falenderoj shumë. Faleminderit, Përgëzoj shumë për gjithë iniciativën që ke ndërmarrë, qoftë falëndime medicinale, qoftë në turshit, dhe më vjen mirë që ke dëshirën për të vazhduar edhe më përpara, edhe jo si një pjesë që shkjo se ky vend nuk bëhet, tu s'ka gjë, nuk ecën dot pikësh të largohesh. Jërkoj dhe rinisë, në qoj kur për këthejmë, qofë se punon, arrin atë që do. Po gjithimonë me akunë, nuk është kurbeti mbi të gjithë, ka kurbeti... Po ndaj dhe ujrën koltuk nuk Jo, në dojnë, gjukoj normalisht, në umabe, lakfin ato. Po unë arrin, shumë, faleminderit juve. Kantina Caco është një tjetër sipërmarrje, një djalë i të ri, e cili ne nuk mundëm ta takojmë dot sot, Ersolit, por që ka bërë një revolucion shumë të madh në tregun shqiptar me prodhimin e verës, dhe kjo e ka bërë Grabovicën edhe më të njohur. Ka ngritur një kantinë shumë të vogël, pastaj hap pas hap e ka çuar më të madhe dhe së shpejti. Pritet që të jetë edhe një si shërbimi ku banorët ose njerëzit ndryshëm vendaze të huaj që vinë, ushqojnë gatimet e zonës, por mbi të gjitha edhe prodhimin e verës.
siç mund ta shikoni këtu, është duke u punuar që së shpejti fshati të ketë në qendër trotuarin e ndriçimin e vet, është financuar me një projekt të huaj që besoj do t'japi një pamje të mirë dhe të merituar fshatit. Së fundmi është furnizuar 24 orë me ujë dhe që besoj që ka një të ardhme të mirë pasi banorët shkojnë, vinë, qëndrojnë këtu, po nga ana tjetër tashmë kanë nisur të rregullojnë dhe banesat e tyre dhe pse jo në të ardhmen mund të ketë edhe bujtina. Faleminderit që qëndruat edhe këtë herë me ne, me shoqërinë e Shields, ju falenderoj dhe të mirupafshim në edicionin tjetër.